بسم الله الرحمن الرحيم në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Televizionistë të nderuar, mirë se ju takojmë edhe sonte pranë ekraneve tuaja televizive, duke ju përshëndetur me përshëndetjen e ngrohtë. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begati të madhit Zot qofshin mbi të gjithë ju. Sonë ndodhemi këtu në xhamin e re në fshatin Çajl për të vazhduar ciklin e emisioneve të muajt të bekuar të Ramazanit, shkëndijat e udhëzimit. Shpresoj që edhe në këtë emision bashkë të mirë kalojmë me misafirin ton të cilën e kemi ftuar sonte në këtë emision dhe misafir sonte e kemi hoxhën e nderuar Sehat Efendi Miftari, imam në xhamin e Mezinit, Malsis, në Gostivar, në lagjen e Gostivarit, të cilin e falemendrojmë që gjeti ko dhe që është prezent në emisionin tonë. Hoxhi nderuar, mirë se vini në emisionin Shkëndija të Udhëzimit. Ne sonte inshallah këto minuta të këtij muaji të bekuar të Ramazanit do të diskutojmë një temë për të cilën shpresojmë se të gjithë do të mësojmë diçka, pasi edhe qëllimi i këtij emisioni është që ne të shtojmë ato njohuritë tona rreth Islamit e posaçërisht gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Ne sonë inshallah do të flasim për Islamin dhe mirësitë edukative të Islamit. A mundet fillimisht na thuani se si mund ta definoni e mirësitë edukative të Islamit. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mas pari, në qofse do të ndaleshim në atë kuptimin thelbësor apo elementar të çështjes së mirësisë edukative, ne gjithsesi se duhet ta definojmë atë. Ta dim në fakt se çka ajo ngarthen në vete. Pa dyshim se çdo një tekst, po qoftë edhe një fjali e vetme që ka kuptim, dhe që tek njeriu ngjall emocion, që tek njeriu drejton, kultivon, apo edukon diçka nga sjelljet e tija, dhe së fundi arsimon atë, lirisht ne mund ta quajmë atë si tekst apo si fjali që në vete ngërthen diçka nga mirësitë edukative. Vetvetiu nevoja e jon si njerës që kemi dhe ta kuptojmë një tekst apo një fjali si që përmendëm më herët, ta përjetojmë atë dhe në fund ta praktikojmë atë, kjo në vete na jep shenjë të mjaftueshme se teksti në fjalë mund të ketë mirësi edukative. Allahu Gjellëshanu, krijuesi gjithësis dhe krijuesi njeriut, është ai që neve na u drejtua në përmjet po këti teksti që ne përmendim, do me thonë në përmjet librave. Ai na premtoi neve, në fakt bive të Ademit, se do t'ju vi udhëzim nga unë, se do të vi, do të thot tekst nga unë, dhe po që se ju do të merni atë udhëzim, po që se ju, si njerës, do t'a kuptoni atë, do t'a përjetoni atë, do të ngjallë tek ju emocione, dhe do t'a praktikoni atë, premtimi është se njeriu atëherë nuk do t'humbë, dhe se për të nuk do t'ket as frikë dhe as brengë. Me një fjalë, pasi që e pam se çka në vete ngërthen çështja e mirësisë edukative, ne mes tjerash Kur'ani dhe të gjithë libra tjerë dhe shpalljet e mëparshme në vete kanë qenë mirësi edukative të veçanta. Për këtë shkak ne do të përqendrohemi në faktin se si Kur'ani si mirësi edukative ndikoi dhe ngjalli një shoqëri që pothuaj se ishte e vdekur, dhe po ashtu ky Kur'an ende mban gjallë
një miliarde e sa milion musliman me të cilin ne jetojmë dhe bashkjetojmë dhe ende marim fuqi, ende marim mësime dhe do të vazhdojmë inshallah të marim mësime nga ky Kur'an që më vonë do të shohim se nga çarqe të ndryshme shpeshherë edhe ndoshta kundërshtohet. A mund të na thuani për aspektin historik i cili përcjell këshilla? Po, Kur'ani, për shembull, me që ju shpall Muhamedit a.s. edhe Muhamedi a.s. pa dyshim se duhesht e ta përcjell këtë tekst, këtë mesaj, tek populli i tij dhe ata gjenerat pas gjenerate si që përcjell deri tek ne, u desh që atyre të drejtohet. Por ama, para se të drejtohet atyre, do thot po që se do të ndaleshim ne dhe do të shifnim situatën reale që mbretronte në atë kohë në gadishullin arabik, atëherë për ne do të bëhet e qartë se si Allahu Gjellëshanu kohë pas kohë i ka treguar Muhammedit a.s. nga aspekti historik, do thot për pejgamberet e mëparshëm dhe se si ato i u drejtoheshin popujve të tyre me këshilla të veçanta. Si për shembull, Nuhi a.s. i u drejtua popullit të ti edhe Allahu Gjellëshanu flet në Kur'an se si Nuhi a.s. për 950 vite dhe as pak pa u zbrapsur këshillon të popullin e ti dhe atë me tekst të veçant ditë dhe natë dhe këtë e ka përmendur Kur'ani. Kur'ani flet gjithashtu se si Nuhi a.s. këshillon edhe birin e ti. Kurani flet se si Ibrahimi a.s. këshillon baban e ti. Kurani flet se si Jakubi a.s. këshillon bitë e ti. Kurani flet se si Jusufi a.s. këshillon shokët e ti në burg. Kurani flet se si Jusufi a.s. pastaj i këshillon dhe i jep një mësim të veçantë vëllezërve të ti. Gjithsesi, Kurani flet edhe për Musajin a.s. se si këshillon popullin e ti. Kurani flet edhe për të gjithë pejgamberët se si ata këshillonin kohë pas kohë popullit e tyre, ashtu që si që përmendëm në fillim, ky mesazh të zë vend tek njerëzit që ata të jetojnë në këtë botë, që ata të mirë jetojnë në botë dhe gjithsesi insha Allah të shpresojnë edhe rezultatet e kësaj mirëjetese në botën tjetër. Është e veçantë, do thot, shpesh herë lexojmë ajetet kuranore dhe mes tjerash, për shembull, nga fjalët e Salihut alayhis salam ka qenë edhe kjo, pasi që ai kishte përcjellur mesazhin hynor tek populli i tij dhe ca prej tyre kishin besuar, ca prej tyre nuk kishin besuar. Ata që nuk kishin besuar talleshin me ata që kishin besuar. Dhe Salihu a.s. pasi që ata refuzuan me këmgullje dhe me kryeneqësi, erdi, si pasoj e saj, erdi dënimi Allahu Gjellëshanu, ashtu si që erdi. Dhe kur i pa ashtu trupa të shtrirë në për tokë me zbrapsje, Kurani e përcjell atë emocionin që ai kishte kur i pa dhe me keqardhje e tha: "Fatawalla anhum", tha, u kthy, u zbraps prej tyre. Dhe çka tha? "Ja kaumi, o populli im, inni ablagtu lakum risalet rabbi." Unë ua përcolla mesazhin e Zotit tim. Unë ua thash atë që duhej t'ua them. Unë ju këshillova mjaft. Walakin ne kum la të hibbun e nasihin. Por ama ju nuk i doni këshiluesit. Dhe ky tregim edhe shumë prej shumë tregimeve tjera kuranore, ku mes tjera është edhe pejgamber tjerë për shembull, si që ishte edhe pejgamberi i Allahu Gjeleshanu Hud, a i mes tjera është i tha popullit të vetë, inni lekum nasihun emin, unë jam një këshilues besnik nda jush. Kështu i tha edhe Shuaibi alayhi salatu wasalam, i tha popullit të vet duke i këshilluar ata se si cilën me pasurinë e tyre, se si cilën me jetën e tyre, mos të jetojnë me mashtrime, me gënjeshtra, dhe më në fund i u tha in uridu illa al-islaha mastata'tu, un atë që kam mundësi, atë kërkoj do thot nga përmirësimi që kam mundësi un të bëj. Dhe ju tha, unë nuk duhet dalloj prej jush,
por ama atë që duhet ta përcjell deri tek ju është mesazhi hynor që ju të jetoni dhe të veproni sipas fjalës dhe këshillës së Allahut xhaleshanu, ashtu që të keni shpëtimin në këtë botë dhe shpërblimin në botën tjetër. Dhe neve na bëjnë me dije këto kohë pas kohë këta tregime se si Muhammedi a.s. vetvetiu u edukua dhe se sikur Allahu xhaleshanu ka dashur që ati t'i thot se ajo që ajo që i ndodhi pejgamberëve të mëparshëm, ajo të pret edhe ty. Dhe nga kjo, do thot kohë pas kohë këto tregime për Muhammedin alayhi salatu wasalam ishin linuthabbita bihi fuadak, ashtu që ty të përforcojmë zemrën tënde dhe ti që të jesh i qëndrueshëm edhe atëherë kur ndoshta do të refuzojnë njerëzit. Ne dim shoqërinë arabe para ardhjes së pejgamberit alayhis salam dhe para ardhjes së islamit ishte një shoqëri krejtësisht e devijuar me vepra shumë të shumtuara. Prandaj pyetja e radhës është si ndodhi që këshillat kuranore të fjalës së Allahut xhaleshanu dhe fjalët e pejgamberit alayhis salam të zëm vend në këtë shoqëri, në shoqërinë arabe. Po. Çdo një studiues i së kaluarës e në veçanti të asaj pjese dhe ndryshimet që ndodhen me ardhjen e islamit, me ardhjen e Kuranit dhe me ardhjen e Muhammedit alayhi salatu vesselam si i dërguar, me të drejt pyet se me të vërtet në një shoqëri të tillë si ndodhi që të zë vend fjala e Allahut xhaleshanu. Po kush ishte ajo shoqëri? Si ishte ajo shoqëri? Me një fjalë, me të drejtë e kanë ata të cilët pyesin se çka ndodhi me ato njerëz të cilët krenarin dhe atë fanatizmin fisnor që e kishin, atë zemër ngurtësinë që e kishin dhe gjithë atë që ata e quanin ofendim, po që se dikush do t'u ndryshonë mënyrën e jetës. Një numër i madh i tyre u tërhoqën nga këto qëndrime, ndryshuan dhe u bën në musliman të denjë. Me një fjalë, si ndodhi që ato njerëz të cilët ishin të egrë dhe të ashpër dhe zemër ngurtë, që bile edhe vashat e tyre të gjalla i varosnin për shkak se e llogaritnin si turp, për shkak se e llogaritnin si ta quaj turpi që i kaplonte ato, ose për shkak të varfërisë që i friksoheshin se a do të mund t'i mirëmbajnë, ata kishin një traditë që të varosin vashat e tyre të gjalla. Dhe nga kësi lloj njerëzish zemër ngurtë të shëndrohen në njerëz të cilët kur përmendej Allahu të rjedhin pikaloti. Dhe si ka mundësi që në një shoqëri ku gjinia femërore as që llogaritej si qenje njerëzore, në një shoqëri të atill ajo trashëgohej dhe llogaritej njëjt sikur malli, të shëndrohet gjini, do thotë të ngritet personaliteti gjinisë femërore deri në atë shkallë sa që Muhammedi alayhi salatu vesselam e vendosi atë në shkallën që shpërblimi dhe xheneti i njeriu do të varej nga respekti ndaj nënës së tij. Si mundet me një fjalë që në një shoqëri ku ishte që jetonin ato në klasa të ndara, do thot njerëzit e lirë dhe robërit as që llogariteshin si njerëz, përkundrazi ato eksploatoheshin, ato keqpërdoreshin, anas fizike e tyre keqpërdorej, dhe të gjitha këto me ardhjen e islamit ndodhi diçka që askujt nuk ja ka marrë mendja. Sikurse për shembull një rob siç është Bilal el-Habeshi të bëhet qendra dhe shtylla e xhamisë pejgamberit alayhis salam, gjithsesi muezini pejgamberit alayhis salatu vesselam, derisa në periudhën para islamike ai vetëm pse ishte i ngjyrës së zezë me një fjalë, ishte i racës tjetër, ai nuk llogaritej si njeri dhe njerëzit talleshin me të dhe bënin vepra me të cilat ato dëshironin ta ofendonin. Kurse pejgamberi sa më ngriti personalitetin e atij aq saqë Omeri radiallahu anhu, derisa ka qenë halife i shtetit të Islam, Bilalit i drejtoi me fjalën ja sejid, o zotri.
që ka qenë gjë pa kuptuar për shoqërinë arabe. Për një shoqëri të atil, për një vend të atil, as që pranohej një sjellje atil, për shkak se, po që se tham, do të bënim një krahasim të shkurtër, zotriu dhe robi nuk uleshin në një sofër të hanë ushqimin, për shkak se ajo ishte ofendim për të lirin, në një kohë që Muhamedi a.s. solli atë shoqëri që robi dhe i liri të falen së bashku në një saf, në një xhami, bile, Bilali të bëhet edhe muezini xhamis. Ose Zejd ibn al-Harithe ishte një person, që një rob i liruar, erdhi momenti që ai të udhëheq në një ushtri në të cilën ishin të ndershmit Khalid ibn al-Walid, ishte edhe Jafar ibn Abi Talib. Ose djali i tij Usame bin Zejd ishte komandanti një ushtrie në të cilën ishin të ndershmit Ebu Bekër dhe Umar. Dhe kjo, po që se do të niseshim nga i kuptimi se kush janë dhe si janë njerëzit dhe si, qka ishte ajo që i liroi njerëzit nga jo situatë në të cilën ata gjendeshin, pa dyshim se ishte mesazhi kuranor dhe ky shëndrim i kësaj shoqërie nga një maksimum negativ në një maksimum pozitiv, pa dyshim se është ai elementi edukativ që përcillej në përmjes shpalljes deri tek pejgamberi alayhi salatu vesselam dhe prej te pejgamberi alayhi salam deri tek besimtarët tjerë. Po që nderuar, ju me të vërtet dat një sqarim shumë të mirë, pasi ndodhimi në muajin e bekuar të Ramazanit, muaj ku edhe u shpall Kurani, dat një sqarim shumë të gjerë për teleshikuesit tanë, të kuptojmë se erdhi Kurani dhe i përmirësoi pikë pari aspektin dhe të drejtat e njeriu, të mos flasim për të drejtat e grave në përgjithësi, dhe gjithë shoqërinë asaj kohe, të cilën ju sqaruat se me të vërtet në shoqërinë arabe këto ishin disa vepra të papranueshme. Parashtrohet pyetja, cilat ishin metodat me të cilat pejgamberi alayhis salam u edukuan ashabët, shokët, ato më të afërmit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është në pyetje se me një fjalë si psoi ky ndryshim dhe çka përdori pejgamberi alayhis salam se si të edukoheshin ata. Pa dyshim se mënyrat apo metodat edukative janë duke u nisur nga ato që janë drejtuese, do të thotë çdo një metodë që e drejton dikë se si të veproj, ose nga ato që janë nxitëse, do të thotë çdo një person që e nxit dikë që të veproj diçka, ose ata që janë penguese, gjithsesi çdo një gjë që dikush të pengon që mos të bësh diçka, të gjitha këto janë metoda me të cilat normalisht edhe sot e kësaj dite njerëzit edukohen. Këto metoda pa dyshim se i kishte përdorur pejgamberi alayhi salatu wasalam, por më së pari shpirti i besimtarit me këto mirësi edukative që i përmendëm në fillim edukohej nëpërmjet adhurimit. Të fillojmë për shembull çështja e namazit. E pam nga një shoqëri e cila kishte luftra vllavrase, nga një shoqëri ku nuk as pak do të thotë nuk i kushtoi rëndësi personalitetit të njeriu, vetëm se ata që ishin të pasur dhe elitat fisnore, ata ishin ata të cilët udhëhiqnin me gjithçka dhe nuk bartnin llogari për veprat e tyre. Në shoqëri të këtill, nga një shoqëri e këtill u shëndruar në një shoqëri në të cilën do të fillohej të falej 5 kohë namaz në kohë të caktuar. Ju bë me dije se koha ka vlerë të veçantë. Në namaz duhej të ata njerëz të cilët ndoshta të pluhurosur nga shkretira dhe nga pluhuri i shkretirës, duhej tani që të visheshin në mënyrë elegante dhe të drejtoheshin në namaz me teshat më të mira dhe më të pastra. Ata duhet merrshin abdes mirë. Ata duhet të rreshtoheshin në saf mirë. Namazi ishte pjesë edukative e sahabive të pejgamberit alayhi salatu vesselam, për shkak se në vetë ngërthen edhe pjesë të leximit nga Kurani. Kurse kjo shoqëri që i madh dhe i vogël, burra dhe gra, tani që pranuan islamin dhe u edukuan me islamin dhe falin namazin 5 herë në ditë, këta njerëz vazhdimisht në gjatë namazit dëgjonin për shembull pjesë nga jetet kuranore, ku mes tjerash poezëm se si çfarë kanë ndikuar aq tepër tek ato njerëz derisa ato dëgjonin se
Hel jestewi ledhine ja alemune, vë ledhine la ja alemune, a janë të barabartë ata që din me ata që nuk din, apo vële atestewi le hasenetu, vële sejie, nuk është e barabartë e mira dhe e keqja, të keqën këtheje me të mirë, apo nuk është e barabartë drita me rësiren, nuk është e barabart nxehtësia me hijen, dhe kështu, këto ajete kuranore, që her pas here i lexonte pejgamberi a.s. të këtë cilat kishte vlera morale, se si besimtare duhet të jenë të drejt, të sinqert, në gjitha aspekte dhe porët e jetës e tyre, ashtu duheshte që edhe ata të largohen me një fjalë nga çdo gjë e keqe, për shkak se namazi me sjera ishte edhe një penges nga veprat e këqija. Pa dyshim se në namaz do thotë, se si namazi ndikoj që ajo shoqëri të edukohet. Gjatë kohës e namazit, po edhe pas kohës e faljes e namazit, ato takoheshin në xhami dhe i qanin edhe dertet edhe halet e tyre. Një dukuri shumë e veçantë është e asaj shoqërie, që mes tjerash, ato nevojtarë të cilët kishin nevoj, e dishin se shpesh herë shkonin të xhamia e pejgamberit alayhiselam, parashtronin kërkesën e tyre dhe e dishin se do t'ju plotësohej. Që do të thotë se xhamia në atë kohë nuk është përdor vetëm për namaz, por është përdor për gjithë mirat e shoqërisë. Për organizimin e mirëfill të një shoqërie, ndodhi që një person kishte mbetur disa ditë pa ushqim dhe shkoj të pejgamberi a.s. Me që atë natë pejgamberi a.s. nuk ishte të pregaditur diçka ushqim në shtëpin e ti, sepse shpesh her a ju u ka ofruar konak në shtëpin e ti. Dhe tha, kush e pranon këtë musafirin ton? Dhe u doli Ebu Talha, i cili e pranoj atë, dhe bashkëshortja ti Ummu Sulejm, atë që kishte pregaditur për të dhe për fëmijët e saj, ja ofruan musafirit të pejgamberit alisam, përshkak sa ishte musafirit pejgamberit. Dhe me një fjal, një vepër të kësaj natyre, Allahu Gjellëshanu e regjistroj në Kur'an. Wa ju thiru në ala enfusihim, wa le u kane bihim khasasa. Ata, edhe pse vet ishin nevojtar për të, ata i dhanë për parësi ati që u erdhi me një fjalë. Ata nderuan musafirin e pejgamberit a.s. dhe në mëngjes, pejgamberi asem ishte shumë i knaqur me veprën që ata e banë. E tani, preka doli me një fjalë një sjellje e kësaj natyre dhe sjelljeve që ishin të njohura para islamike, vetëm e vetëm se në përmjet Kur'anit që ata u edukuan në përmjet namazit, ose në përmjet agjërimit të cilit muslimanët, pa dyshim se agjërimi për muslimanët e parë u bë në vitin e dytë të hijretit si obligim. Që nga jo ko, muslimanët filluan që të kuptojnë disiplinën e pasioneve të tyre dhe dëshirave të tyre. Që nga jo ko, ato pasi që filluan të agjerojnë, ata nuk agjeronin vetëm me trupin e tyre, por edhe me shpirtin e tyre. Nga shkaku se ai që i këshillon të vetë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, mes tjera që ju thoshte dhe atë se ai cili nuk e lë fjallën e rejme, dhe ai cili nuk e lë dëshmin e reme, po Allahu nuk ka nevoj që stomaku i ti, barku i ti të mbetet bosh. Pra, sahabit apo shokët e pejgamberit, alisam, të edukuar në këtë form, ata fort mire kuptuan se nuk duhej të agjeronin vetëm me trup, dhe nuk duhej të abstenonin vetëm nga haja dhe pia, por ata duhej që të agjeronin edhe me gjuhët e tyre, duke u larguar nga fjala e reme, nga ofendimet, nga talljet, nga gjithçka që është e keqe, duke agjëruar edhe me duart e tyre, duke u larguar nga vjedhja, nga korrupsioni, nga dëmtimet e mundshme që dikush mund t'ja bëj dikujt, edhe duke agjëruar do thot me gjithë trup dhe shpirt, kështu ata e përjetonin adhurimin si një element kyç për edukimin e shoqërisë sa asaj kohe. Që do të thot se e njëjta gjë duhet vazhdoj dhe duhet të ndikoj edhe tek ne. Elhamdulillah, ne si shoqëri e dim dhe e shohim se kur vjen muaj Ramazan, ndryshon shoqëria jonë. Që do të thotë,
këtu duket dukshëm ai ndryshimi që sjell ky muaj dhe atë rolin e veçantë që e luan ky muaj në edukimin, në përcjelljen e mesazhit të fjalës së Allahut xhaleshanu në ibadetet, duke e përjetuar këtë muaj edhe më mirë. Ose zeqati, shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam u edukuan me dhënje në një kohë kur para arsit e tyre vetëm grumbullonin e jo të japin. Tani ndryshoi situata e gjitha, ata filluan të japin dhe prioritare për ta ishte dhënja se sa grumbullimi. Me një fjalë, ato përveç se pastronin pasurinë e tyre, ato pastronin edhe shpirtin e tyre për shkak se me dhënjen e zeqatit pastrohet pasuria, por edhe pastrohet dhe shërohet shpirti i njeriut nga çka, nga disa vese të cilat shpeshherë ndoshta ne edhe i harrojmë. Trupi i njeriut ka nevojë për pastrim, por ka nevojë edhe shpirti i njeriut dhe zeqati është pjesa me të cilën pastrohet dhe shërohet shpirti i njeriut nga lakmia, nga dëshira e madhe të grumbullimit të pasurisë ose nga kopracia me një fjalë. Gjithashtu edhe haxhi si adhurim dëshmoi qartë fuqinë dhe unitetin e muslimanëve ku në një numër të madh kur muslimanët e bën haxhin e parë së bashku me pejgamberin alayhi salatu wasalam, po edhe çdo vit dëshmohet e njëjta gjë se muslimanët do thotë u dëshmua uniteti i tyre, u dëshmua fuqia e tyre se ato nuk ishin më ata me të cilët në fillim talleshin të tjerët. Por tani ata i dhanë një kulturë dhe një civilizim të veçantë botës dhe atë që e dhanë muslimanët nëpërmjet ibadetit dhe sot kësaj dite atë që japin muslimanët më nëpërmjet ibadetit nuk e jep asnjë qendër dhe asnjë vend tjetër. Të gjitha këto mësime, kjo edukat vjen prej Kuranit famëlar dhe këshillave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A mund na thuani se si këshillonte pejgamberi alaihi salam shoqërinë e tij, të afërmit e tij në jetën e përditshme? Meqë tham se ajo që i u shpall pejgamberit alaihi salam për tregimet e pejgamberëve të mëparshëm, ajo vetvetiunën kuptohet se edhe ai po të njëjtën e vazhdoi me shokët e tij, me farefisin e tij, me njerëzit më të afërt, po edhe me çdo një delegacion që vinte nga jashtë. Muhamedi alayhisalam pa dyshim se ishte këshilltari që nuk la vend dhe nuk la kohë dhe nuk kurse u asgjë nga veqja që të këshilloj. Ai këshillonte në çdo kohë dhe në çdo vend. Ai këshillonte për shembull edhe një grua kur e vërejti, duke kaluar e vërejti sa jo qante për shkak se kishte humbur, gjithsisht kishte vdekur djali i saj dhe ajo qante mbi varr. E këshilloi që të bënte durim. Pejgamberi sa më këshilloi edhe një tregtar kur e pa në treg se si ai mallin e tij, grurin e tij të lagur e kishte futur poshtë dhe i tha që ta ngri lart dhe në sipërfaqe që ta shohë blerësi dhe ta di ato çka blen dhe ato çka ky tregtari shet. Pejgamberi alayhi salatu wasalam këshillonte në çdo një aspekt. Është interesant për shembull një dukuri ka këshilluar në veçanti gratë që t'japin lëmosh dhe që t'japin sadaka të ndryshme për shkak se janë ndonjëherë mos mirënjohëse ndaj burrave të tyre dhe janë ndonjëherë nga ato që e teprojnë në të nemura ose mallkime. Për t'u pastruar nga kjo, për t'u edukuar ai i këshillonte veçanërisht që t'japin lëmosh dhe sadaka. Pejgamberi alayhi salatu wasalam me një fjalë ishte këshilltari që ai si person, jo që vetëm që këshillonte, por ishte edhe personi që ishte shembulltyra, ashtu siç Allahu xhaleshanu neve na thot në Kur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vërtet ju në të dërguarin e Allahut keni një shembull mjaft jashtëzakonisht të mirë. Dhe kjo shembulltyr e pejgamberit alayhi salatu wasalam që neve e kemi dhe që e kishin shokët e pejgamberit alayhisalam dhe që përcollën gjenerat pas gjenerate shembulltyrën e tij ishte ajo që na edukoi dhe na dha i dha frymë me një fjalë jetës në një kohë kur vdekja afrohej, vdekja e kanë fjalën, vdekja e shoqërisë afrohej. Pejgamberi alayhisalatu wasalam për shembull tregon edhe për situata të ndryshme duke treguar për dashurinë që mund të ketë një nën ndaj fëmijës së saj.
është një tregim pak mbreslënës që ka ndodhur në kohën derisa ka qenë Davudi alayhis salam edhe Sulejmani alayhis salam. Do thotë në kohën e tyre kanë qenë dy gra të cilat kanë pas dy fëmijë dhe vjen një ujk një fëmijën e njërës e merr, tjetra mbetet, fëmia tjetër mbetet aty. Dhe që të dyja kur e shohin se njëri fëmijë mungon, që të dyja njëra ka qenë më plak, tjetra ka qenë më re. Që të dyja insistojnë të thonë se fëmia është i saj dhe tjetra fëmia është i saj për shkak se fëmijët kanë qenë shumë të vegjël. Dhe kërkojnë që për situatën në fjalë të gjykoj Davudi alayhiselam. Dhe Davudi alayhiselam me të pyetur moshën e tyre, kur thotë tjetra se është më e vjetër, ai gjykon se fëmia është i asaj të vjetrës. Dhe shkojnë që të dyja te Sulejmani alayhiselam. Sulejmani alayhiselam këtë tregim e tregon Muhamedi alayhiselam, duke na treguar neve se çfarë do të thonë dashuria e një nëne ndaj fëmijës së saj. Dhe kështu këshillohej shoqëria, kështu ngritej, kështu edukohej ajo shoqëri. I thot Sulejmani alayhiselam për çështjen në fjalë, thot mirë, ma jepni një thikë që ta ndaj fëmin në dysh dhe secila ta merr pjesën e vet. Atëherë nëna e vërtet, nëna e reale, thot mos e bëj pash Zotin. Mos e bëj, fëmia është i saj. Për shkak se kësaj i dhimbej, edhe në atë moment e hetoi Sulejmani alayhiselam se fëmia është në fakt i kësaj të re, jo asaj tjetrës. Dhe kështu erdhi gjykimi në vend. Me një fjalë pejgamberi alayhiselam fliste për shembull edhe për shpërblimin e një personi që ka qenë në shkretir i etur dhe ka gjetur një pus, ka zbritur poshtë, ka pi ujë prej atij pusit dhe kur ngritet lart e sheh një qen vërdall duke u sillur aty për shkak se ai i njëjti etur thot në vetë ky person i thot edhe ky qen ka jetur ashtu sikur se isha edhe unë më herët. Zbret përsëri poshtë në pus, e mbush kputucën e tij me ujë dhe ngritet lart dhe e jep që të pi qeni ujë. Dhe me këtë sjellje shokët e pejgamberit alayhiselatu vesselam i thon ja Rasulullah. Dhe pse pejgamberi sa më tha me këtë sjellje që bëri ky person, Allahu u tregua falendërues ndaj tij dhe ia fali gabimet. Edhe shokët e tij interesant reaguan, thanë ja Rasulullah, do të shpërblehemi edhe për kafshët, tha për çdo një gjë të gjallë do të shpërbleheni. Dhe kur ta shohim atë spektër të madh të këshillave të pejgamberit alayhiselatu vesselam, do të kuptojmë shumë qartë se ai nuk la vend, nuk la spektër të jetës dhe nuk la kohë si e si këshillonte. Ai këshillonte ndonjëherë edhe në mënyrë që duke dashur që mos të ofendoj dikë, ai jepte alternativë gjatë këshillës. Për shembull, një prej atyre këshillave është edhe fjala kur pejgamberi alayhiselatu vesselam tha se ju si besimtar duhet ta ndihmoni edhe atë që ka bë padrejtësi edhe atë që është bërë padrejtësi. Edhe shokët e pejgamberit arsam reaguan, thanë ja Rasulullah, atë që i është bërë padrejtësi ta ndihmojmë, e kuptojmë. Po si ta ndihmojmë atë që ka bë padrejtësi? Atëherë Muhamedi alayhiselam ju përgjigj dhe tha se ju kur do ta pengoni atë që bën padrejtësi, ju e keni ndihmuar atë. Dhe ky spektër dhe kjo sjellje bëri që ajo shoqëri të ngritej, inshallah, dhe Zoti që edhe ne të marrim mësim dhe këshilla nga këto situata, që të ngritemi edhe ne, të jetojmë me Islam, të jetojmë me Kur'an dhe inshallah të edukojmë shpirtin ton me fjalën e Allahu Gjeleshanu. Inshallah Allahu Gjeleshanu na mundëson në këtë muaj të bekuar të marrim nga dhe të mësojmë nga të gjithë këto këshilla të pejgamberit alayhiselam dhe urdhrave të Allahu Gjeleshanu të Kuranit famëlart. Hoqë nderuar, në fund nuk në mbetet asgjë tjetër përveç se të falemnderojmë që ishi pjesë e këtij emisioni, që ishi bashkë me ne dhe me teleshikuesit tan. Ju falemnderojmë dhe Allahu Gjeleshanu ju dhash të mira. Faleminderit edhe juve. Teleshikues të nderuar, në sonde në emision Shkëndija të Udhëzimit kishim hoxhën e nderuar Saad Efendi Miftarin, të cilin në emrin tim dhe në emrin tuaj e falemnderojmë për këto këshilla të cilat na i dha, me shpresë se të gjithë
kemi përfituar dhe kemi mësuar nga këto këshilla që na i tregoj në këto minuta Hoxha i nderuar. Në fund ju falenderojmë edhe juve për kohën që ndajtit dhe që ishi së bashkë me ne në këtë ditë të bekuar të Ramazanit, në ditët më të vlefshme dhe më të dashura tek Allahu Xheleshanu, duke ju lutur Zotit e lartësuar që të gjithë juve t'u shpërblej këtë kohë që keni ndajë me të mirat e tij të pakufishme në këtë dhe në botën tjetër. Me shpresë do të takohemi sërish në emisionin e radhës, deri atëherë ju përshëndesim me përshëndetjen e paqes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatitë të madhit Zot qofshin mbi të gjithë ju.